Të nderuar qytetar, të dashur kërçovar, po ju drejtohemi sot për çështjen e kandidaturës së kryetarit të komunës së Kërçovës. Siç e dini, në emër të koalicionit Alternativa dhe Aleansa për Shqiptarët, ne kishim të drejtën ta propozojmë kandidatin për kryetar të komunës së Kërçovës dhe ky emër ishte Mazlam Osmani, antar i kryesisë qendrore të Alternativës. Megjithatë, sot kur dorëzohen kandidaturat, jemi këtu për të thënë se ne nuk mund të bëjmë asnjë veprim që mund të jetë në dëm të shqiptarëve. Ne gjykojmë se Kërçova është peshorja e ndërgjegjes sonë këmptare. Ndonëse përçarje e votës ka filluar që kur BDI-a insiston me ngulm që të nxjerr kandidat puro partijak, edhe atë ta shes në emër të kombit, ne nuk duam të jemi aktor në temën e përçarjes së votës shqiptare. Duke qenë të prirë për t'i vendosur interesat kombëtare para atyre partijake, por edhe duke e respektuar thirrjen e mërgatës për unifikim, ne disa herë në të kaluarën kemi bërë thirrje që në Kërçovë të kandidojmë me një kandidat të Përbashkët Shqiptar. Por kjo nuk ka ndodhur pikërisht për shkak të insistimit të BDI-s për kandidat partijak. Sidoqoftë, ne jemi sot këtu që duke e respektuar edhe kësaj radhe thirrjen e mërgatës sonë atë detare, t'ju themi se Mazlam Osmani nuk është në garë për kryetar të Kërçovës. Ne tërhiqemi nga gara, sepse nuk dëshirojmë ta rrezikojmë fitoren shqiptare të Kërçovës. Mbetemi me shpresë se Kërçova do të primojë përsëri Shqip, ndërsa ata që insistojnë me kandidatura të konsumuara partijake, u qoftë për nder dëmi që mund ta bëjnë.